Surja El Isra. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. I dlirë e i lavdruar qoftë ai që e mbarti adhuruesin e tij, Muhammedin, natën nga xhamia e shenjtë Qabeja drejt xhamisë Aksa në Palestinë, rrethinat e cilës ne i kemi bekuar për t'i treguar atij disa nga shenjat tona. Vërtet, ai dëgjon e di gjithçka. Ne i dhëm Musait librin, Teuratin, dhe e bëm atë udhërofyes për bijtë e Izraelit. Ne u tham, mos merrni asnjë mbrojtës tjetër përveç meje, që t'ja besoni çështjet tuaja. O pasardhës të atyre që ne i bartëm, i shpëtuam së bashku me Nuhun. Vërtet, ai ishte shumë mirënjohës ndaj Allahut. Ne u kumtuam bijve të Izraelit në libër se ju do të bëni 2 herë shkatrime në tokë dhe do t'i kaloni kufijt duke bërë pa drejtësi në të. Kur erdhi koha për shkatrimin e parë, ne dërguam kundër jush disa nga robët tanë, luftar të fuqishëm e të ashpër të cilët e shkelen dhe e shkatruan çdo cep të vendit tuaj. Kështu u përmbusha i premtim. Pastaj, ne ju a kthyem juve sërish sundimin kundër tyre, ju mbështetëm me pasuri e me djem dhe ju shtuam shumë në numër. Nëse bëni mirë, atë e keni për veten tuaj. E nëse bëni keq, atë e bëni kundër vetes. Por kur të vi koha e fundit, fytyrat tuaja do të shëmtohen kur ata të hyjnë në tempull sikurse hynë herën e parë dhe të shkatrojnë gjithçka që shkelin dhe e pushtojnë. Shpresohet që Zoti juaj t'ju mëshirojë nëse pendoheni, por nëse ju ktheheni në gjunahe, edhe ne do të kthehemi me ndëshkime. Ne e kemi bërë xhehenemin burg për jo besimtarët. Ky Kur'an madhështor udhëzon në rrugën më të drejtë dhe i përgëzon besimtarët që bëjnë vepra të mira se do të kenë vërtet një shpërblim të madh. Kurse për ata që nuk besojnë në jetën tjetër, ne kemi përgatitur një dënim të dhemshëm. Njeriu lutet për keq, ashtu sikurse lutet për mirë. Njeriu është vërtet i ngutshëm. Ne i bëm natën dhe ditën 2 shenja madhështore të pushtetit tonë. Natën e errësuam dhe ditën e bëm të shëndritshme që ju të kërkoni begati nga Zoti juaj dhe që të mësoni numrin e viteve dhe llogaritjen e kohës. Ne e kemi sqaruar çdo gjë në mënyrë të hollësishme. Asnjë njeriu nuk kemi për t'ia ndarë nga qafa librin e tij të veprave dhe në ditën e gjykimit ne do t'ja paraqitim atë si një libër të hapur. Çdo kujt do t'i thuhet: lexoje librin tënd. Sot mjafton t'i jesh vetë gjykuesi vetvetes. Kush ndjek udhëzimin në rrugën e drejtë, ka udhëzuar vetveten, dhe kush devijon ka devijuar veç veten e vet. Askush nuk do ta bartë barrën e tjetrit. Ne nuk kemi dënuar askënd para dërgimit të profetëve. Kur duam ta shkatrojmë ndonjë vend, popull, i urdhërojmë pasanikët e atij vendi për të pasuar rrugën e drejtë. Por ata kundërshtojnë. Atëherë, dënimi kundër tyre bëhet i merituar dhe ne i shkatrojmë ata krejtësisht. Sa breza kemi shkatruar pas Nuhut. Mjafton që Zoti yt i di dhe i sheh të gjitha gjunahet e robëve të tij. Atij që ka për qëllim vetëm këtë botë, ne do t'i japim në të aq sa duam dhe pastaj ai do të hyjë në xhehenem i përçmuar dhe i përbuzur. Ndërsa ai që ka për qëllim botën tjetër, duke qenë besimtar dhe përpiqet për të ashtu si i takon asaj, përpjekjet e tij do të jenë të shpërblyeshme.
Çdo kujt prej tyre do t'i japim nga të mirat e Zotit tënd, dhe dhënia e Zotit tënd nuk është e kufizuar. Shiko se si kemi dalluar ne disa mbi disa të tjerë. Por, në jetën tjetër ka grada më të larta, dhe dallimi në të është më i madh. Mos adhuro asnjë zot tjetër me Allahun, se do të bëhesh i qortuar e i braktisur. Zoti yt ka dhënë urdhër të prerë që të mos adhuroni asnjë dhe asgjë tjetër përveç tij, dhe të silleni mirë ndaj prindërve. Nëse njërin prej tyre ose që të dy i ka kapur pleqëria pranë kujdesit tënd, atëherë mos u thuaj atyre as of, e as mos u sill vrazhd ndaj tyre, por thuaju vetëm fjalë të mira. Dhe shtrije mbi ta krahun e butësisë dhe të mëshirës, dhe thuaj: lutu, Zoti im, mëshiroj ata të dy, siç më edukuan mua kur isha i vogël. Zoti juaj e di më së miri atë që fshihni brenda shpirtit tuaj. Nëse jeni bamirës, atëherë dijeni se ai është falës ndaj atyre që pendohen. Jepi të afërmit, të varfrit dhe udhëtarit, të drejtën që i takon, por mos shpenzo tepër e mëkot. Padyshim ata që teprojnë janë vëllezër të shejtanëve, dhe shejtani është mohuesi i madh i Zotit të tij. Nëse nuk mund t'i ndihmosh të afërmit, të varfrit e tjerë, dhe i kthen ata, duke shpresuar mëshirë nga Zoti yt, atëherë thuaju atyre fjalë të mira. Mos e shtrëngo dorën tënde e mos e lësho atë pa fre dhe të mbetesh i qortuar dhe duarthat. S'ka dyshim se është Zoti yt ai që i jep me mbushulli atij që do dhe ja kufizon atij që do. Ai di dhe sheh gjithçka mbi robët e tij. Mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë, se ne u asigurojmë furnizimin atyre dhe juve. Vrasja e tyre është vërtet një krim i madh. Mos ju afroni imoralitetit. Ai është vërtet një vepër e shëmtuar dhe një rrugë shumë e keqe. Mos e vrisni njeriun që Allahu e ka ndaluar të vritet, përveç se me drejtësi, sipas ligjit. Nëse dikush vritet pa të drejtë, ne i kemi dhënë të drejtë kujdestarit të tij të kërkojë drejtësi. Por edhe ai të mos e kaloj kufirin në shpagimin për vrasje, sepse ai është i ndihmuar prej Zotit. Mos ju afroni pasurisë së jetimit, përveç se kur keni qëllim të mirë për t'ia shtuar, derisa ai të arrijë pjekurinë e vet. Zbatojini premtimet tuaja, sepse për premtimin ka përgjegjësi. Mbusheni mirë masën kur matni me enë dhe peshoni me peshoret sakt. Kjo është më e dobishme për ju dhe ka përfundim më të mirë. Mos ju afro asaj për të cilën nuk ke njohuri. Dëgjimi, shikimi dhe zemra, për të gjitha ato ka përgjegjësi. Mos ec nëpër tokë me mburje, sepse ti as nuk mund ta qash tokën, as nuk mund të arrish lartësinë e maleve. E keqja e të gjitha këtyre është e urryer nga Zoti yt. Këto ajete janë nga urtësia që Zoti yt ta shpalli ty. Mos adhuro veç Allahut ndonjë zot tjetër që pastaj të hidhesh në xhehenem si fajtor dhe i dëbuar. A mos ju dalloj Zoti juaj me djem, e për vete zgjodhi me lek që ju i mendoni femra? Ju jeni duke thënë fjalë trillime vërtet të mëdha. Ne i sqaruam argumentet në këtë Kur'an që ata të kujtojnë, por kjo nuk ushtoi atyre asgjë tjetër, vetëm se largimin nga e vërteta. Thuaj, si kur të kishte zotat të tjerë përveç atij, si kundër thon ata, atëherë ata, zotat, do të kërkonin rrugë për mbizotërim ndaj Zotit të Arshit, për t'ja marrë pushtetin. I dlirë dhe i lartësuar qoftë ai nga ato gënjeshtra që thon ata.
Ata e madhrojnë me tesbih 7 qiej, toka dhe gjithçka në to. Nuk ka gjë që nuk e madhron atë me tesbih, duke e lavdruar, por ju nuk e kuptoni madhërimin, tesbihun e tyre. Ai është i butë dhe falës i madh. Kur ti e lexon Kur'anin, mes teje dhe atyre që nuk e besojnë botën tjetër, ne e vëm një perde të padukshme. Në zemrat e tyre kemi vënë mbulesë që të mos e kuptojnë atë Kur'anin, dhe në vesht e tyre ka shurdhim të thellë. E kur ti, o Muhammed, e përmend në Kur'an Zotin tënd si një të vetëm, ata kthejnë shpinën dhe largohen. Ne di mirë përse e dëgjojnë ata atë Kur'anin, kur vinë të dëgjojnë ty dhe qëllimet e tyre, kur ata bisedojnë fshehurazi dhe keqbërësit thonë, ju jeni duke pasuar veç se një njeri të magjepsur. Shi se si të veshin ty epitete, i çmendur, poet, i magjepsur. Ata kanë humbur, shumë larg, dhe nuk mund ta gjejnë në rrugën e vërtetë. Ata thanë, mos vallë pasi të bëhemi eshtra të kalbura dhe e pluhur, do të ringjallemi në një krijim të ri? Thuaj, po, edhe sikur të ishit gura hekur, ose ndonjë krijesë që ju duket e madhe, ju do të ringjalleni. Ata do të thonë, kush do të na rikthej në jetë? Thuaj, ai që ju krijoi për të parën herë. Por ata do të tundin kokën e do të thonë, kur do të ndodhë ajo ringjallja? Thuaj, ndoshta është afër. Ditën kur ai t'ju thrasë dhe ju t'i përgjigjeni të përulur e duke u lavdruar, do t'ju duket se qëndruat në dynja vetëse për pak kohë. Thuaj ju robëve të mi që të thonë gjithmonë atë që është më e mira. Me të vërtet, shejtani ndërsen armiqësi mes tyre. Shejtani është armik i betuar kundër njeriut. Zoti juaj di gjithçka për ju. Nëse do, ai ju mëshiron, dhe nëse do, ai ju dënon. Ne nuk të kemi dërguar ty, o Muhammed, si roje mbi ta. Zoti yt di gjithçka për ato që janë në qiej e në tokë. Ne i patëm dalluar disa profet mbi të tjerët, dhe Daudit i dham Zeburin. Thuaj, thërrisni për ndihmë ata, të cilët i menduat si zota përveç ti. Ata nuk mund t'ju largojnë fatkeqësitë dhe as nuk mund t'i lehtësojnë e zhvendosin ato diku tjetër. Edhe vetë idhujt, të cilëve këta po u luten përveç Allahut, kërkojnë afrimin tek Allahu, shpresojnë në mëshirën e tij dhe i friksohen dënimit të tij. Vërtet, dënimi të Zotit tënd është për t'ju ruajtur. Ne kemi për ta shkatruar para ditës së Kiametit çdo popull e vendbanim që e mohojnë të vërtetën, ose do ta ndëshkojmë atë me një dënim të ashpër. Kjo është e shkruar në libër, Lauhi Mahfudh. Ne nuk na pengon asgjë që t'ju sjellim shenja, por popujt e parë i përgënjeshtruan ato. Ne i dham Themudit devën si një shenjë të qartë, por ata e mohuan atë. Shenjat ne i dërgojmë si paralajmërim për t'u larguar nga e keqja. Kujto kur ne të thamë, Zoti yt i ka përfshirë të gjithë njerëzit. Atë pamje që ta treguam dhe pemën e mallkuar të përmendur në Kur'an, ne i bëm vetëse si sprovë për njerëzit. Ne i friksojmë ata, por kjo nuk kushton atyre asgjë tjetër përveç rebelimit. Kur ne u tham melekëve, bëni sejdë për Ademin, ata ranë në sejdë përveç Iblisit. Ai tha, atë bie në sejdë para atij që ti e krijove nga balta? Pastaj tha, a e sheh këtë që ti e vlerësove mbi mua? Nëse më jep afat deri në ditën e Kiametit,
unë do t'i devijoj pasardhësit e ti përveç një pakice. Zoti tha, ik, kushdo që të vjen pas, Gjehenemi do t'jetë shpërblimi juaj, një shpërblimi plot. Mashtroje me zërin tënd këtë mundesh prej tyre dhe mblidhe gjithë kalorsinë e këmsorin tënde kundër tyre. Merr pjesën tënde në pasurinë dhe në fëmijët e tyre dhe mbushi me premtimet e tua boshe. Por shejtani nuk u premton gjë tjetër përveç se mashtrimit. Në të vërtet, ti nuk ke kurfar fuqie mbi robët e mi, mjafton që Zoti është mbrojtësi i tyre. Është Zoti juaj ai që mundsoi lundrimin e anijeve në det, që të kërkoni nga të mirat e tij. Vërtet, ai është mëshirëplot ndaj jush. Kur gjendeni në rrezik në mes të detit, harohen ata të cilëve ju luteni zakonisht përveç atij, Allahut. Por pasi ai ju shpëton e ju nxjerr në tokë, ju sërish i ktheni shpinën. Njeriu është mohues i madh. A mos jeni të sigurt vallë që ai nuk do t'ju fundos në tokë, ose nuk do t'ju dërgojë ndonjë rrebesh gurësh e ju të mos gjeni asnjë që t'ju mbrojë? Apo jeni të sigurt se ai nuk do t'ju kthejë përsëri në det, e t'ju lëshojë ndonjë furtunë shkatërrimtare që t'ju fundos për shkak të mosbesimit tuaj e ju të mos gjeni asnjë që të ankohet kundër nesh për ju? Ne i nderuam pasardhësit e Ademit, njerëzit. U mundsuam të udhtojnë në tokën në det, i begatuam me ushqime të mira dhe i dalluam ata me një dallim të madh mbi shumë prej krijesave që ne krijuam. Kujto, ditën kur ne do t'i thrasim të gjithë njerëzit, bashkë me prisin e tyre. Ata që libri i tyre do t'u jepet nga e djathta, do t'a lexojnë me kënaqësi librin e tyre dhe nuk do t'u bëhet asnjë padrejtësi. Dhe kush ka qenë i verbër në këtë botë, i verbër do t'jetë edhe në botën tjetër dhe i humbur nga rruga e drejtë. Ata, i dhujtarët, synuan të largojnë ty nga ajo që ne ta shpallëm, që ti të trilloje diçka krejt tjetër nga ajo, shpallje. Nëse do ta kishe bërë këtë, atëhere ata do të merrnin për mik, afërt. Nëse nuk do të kishin forcuar, ti do të kishe anuar pak nga ata. Atëhere, ne do të bënim të vuaje mundimin e dyfisht në këtë jetë dhe pas vdekjes, dhe pastaj nuk do të gjeje asnjë ndihmëtar kundër nesh. Ata të shtrënguan në tokë, me qëllim që të dëbonin prej saj. Por, atëhere edhe ata nuk do të mbeteshin gjatë pas teje. Ky ka qenë ligji për të gjithë të dërguarit para teje. Në ligjin ton nuk gjen ndryshime. Fale namazin kur nise ulet dielli dhe kur errët nata. Gjithashtu, lexoje Kuranin e agimit. Vërtet, leximi i Kuranit të agimit është i dëshmuar. Dhe në një pjesë të natës falum me të, me këndimin e Kuranit. Zoti yt do të ngrejë në një gradë të lavdishme. Dhe thuaj, o Zoti im, më fut në një vend të mirë në Medinë dhe më nxirr prej Mekës në mënyrë të ndershme dhe më dhuro nga ana jote fuqi ndihmëtare kundër çdo armiku. Dhe thuaj, erdhi e vërteta e u zhduk e kota. Vërtet, e kota gjithnjë ka qenë e zhdukur. Ne të shpallëm Kuranin, që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, kurse jo besimtarëve ushton veç dëshpërim. Kur e begatojmë njeriun me të mira, ai prapsohet nga besimi dhe largohet nga rruga e drejtë. Kur e godet e keqja, ai humb shpresën. Thuaj, secili vepron sipas rrugës së vet, por Zoti juaj e di më së miri kush është në rrugën më të drejtë. Të pyesin ty për shpirtin. Thuaj, shpirti është çështje që i përket vetëm Zotit tim, dhe juve ju është dhënë shumë pak dituri. Po të kishim dashur, ne do të ta merrnim ty nga zemra atë që ta shpallëm, dhe ti nuk do të gjeje asnjë mbrojtës që të ruante nga ne. Por kjo është mëshirë nga Zoti yt, dhe mirësia e tij ndaj teje është vërtet e madhe.
Thuaj o Muhammed, si kur njerëzit dhe gjindët të bashkoheshin të gjithë bashk, për të sjell një Kur'an si ky, nuk do të mundin t'ja arrinin kur të sillnin asnjë të ngjashëm me të, edhe po ta ndihmonin njëri tjetrin. Ne u sqaruam njerëzve në këtë Kur'an shembuj të çdo lloji, por shumica e njerëzve zgjedhin veç mohimin. Ata thanë, ne nuk do të besojmë ty derisa të na nxjerrësh burime prej tokës, ose të kesh kopshte me hurma e me rush, e të bësh që mes tyre të rrjedhin vazhdimisht lumenj, ose ashtu sikurse mëton ti se do të na dënojë Zoti, le të bjerë mbi ne qielli copa, ose derisa të na sjellësh Allahun dhe melekët pranë nesh, t'i shohim haptazi. Ose të kesh një shtëpi prej ari, ose të ngjitesh lart në qiell. Madje edhe sikur të ngjitesh lart në qiell, ne nuk do të besojmë derisa të na sjellësh një libër që ta lexojmë. Thuaj, i madhëruar qoftë Allahu, a mos ja mund tjetër përveç se një njeri profet? Njerëzit nuk i pengoi asgjë që të besojnë, kur u erdhi shpallja, por ata thoshin, a thua Allahu e dërgoi njeriun si profet? Thuaj, si kur të kishte në tokë me lek që ecnin qetë si njerëzit, ne do t'u aqonim atyre nga qielli me lekët si profet. Thuaj, mjafton Allahu si dëshmitar mes meje dhe jush, ai di dhe sheh gjithçka për robët e vet. Atë që Allahu e drejton në rrugë të drejtë, ai është udhëzuar, e atë që ai e lë të humbur, para ta nuk do të gjesh asnjë ndihmëtar përveç tij. Në ditën e Kiametit, ne do t'i tubojmë ata duke i tërhequr zvarr me fytyra përmbys, të verbër, me mecë dhe të shurdhër. Vendi i tyre është xhehenemi. Sa herë që duket se flaka po shuhet, ne do t'ja shtojmë flakërimin. Ai është dënimi i tyre i merituar, sepse ata mohuan argumentet tona dhe thanë, e pasi të bëhemi eshtra e pluhur, do të ringjallemi si krijesë e re? A nuk e shohin ata se Allahu, i cili krijoi qiejt e tokën, është i plot fuqishëm që të krijojë të ngjashëm me ta? Ai u ka caktuar një afat për vdekjen e ringjalljen, për të cilin nuk ka dyshim, por keqbërësit din veç të refuzojnë. Thuaj, si kur ti kishit në dorën tuaj depot e baktive të Zotit tim, përsëri do t'ishit koprac nga frika se po shpenzohen. Njeriu është dorë shtrënguar. Ne i patëm dhënë Musait 9 shenja, mrekulli të qarta. Pyeti o Muhammed bijtë e Izraelit, kur ai, Musa, ishte mes tyre dhe faraoni i tha, o Musa, unë mendoj se ti je i magjepsur. Ai, Musa, i tha, ti e di me sigurit plot se ato, mrekullit, nuk i zbriti askush tjetër përveç Zotit të qijeve e të tokës. Ai i zbriti ato të dukshme, e unë besoj, o faraon, se ti je i shkatruar. Ai, faraoni, deshi ti dëbonte ata nga vendi, Egjipti, por ne i përmbysëm atë dhe të gjithë ata që ishin me të. Pas ti, Musait, ne u tham bijve të Izraelit, banoni në këtë vend, por kur të vi dita e fundit, ne do t'ju sjellim të gjithëve në një turm të përzier. Ne zbritëm atë, Kuranin plot urtësi dhe me të vërtetën, e besnikërisht është zbritur. Ne të dërguam ty veç se si përgëzues dhe qortues. Ne e shpallëm Kuranin si dallues të së vërtetës nga e kota, por t'u lexuar njerëzve dal nga dal, dhe ashtu e shpallëm atë, pjesë pas pjesë. Thuaj, besonin në atë Kuranin apo jo? Atyre që u është dhënë dituri nga librat e parë para tij, kur u lexohet Kurani lëshohen me fytyrë për dhe duke bërë sejdë, dhe thonë, i lartësuar është Zoti ynë, premtimi i Zotit tonë është përmbushur.
Ata lëshohen me fytyrë në tokë duke qarë dhe ai, Kurani, u ashton edhe më shumë për ulje. Thuaj, lutuni me emrin Allah, ose lutuni me emrin Rahman, me cilin do prej emrave që ti luteni, emrat e ti janë më të bukurit. E ti mos e ngri zërin duke kënduar në namazin tënd, dhe as mos u ul tepër në të, por kërko mes kësaj një rrugë mesatare. Dhe thuaj, i lavdëruar qoftë Allahu, i cili nuk ka fëmijë dhe nuk ka shok në sundim. Ai nuk ka nevojë për ndihmëtar, dhe madhëroje atë me madhërinë që i takon.